Papunësia është një plagë e rëndë sociale e Durrësit. Për fat të keq, shifrat e papunësisë kanë ardhur në ngritje vit pas viti. E thën ndryshe, qyteti bregdetar vion të ndjek trendin e rritje të papunësisë me të cilën po përballet aktualisht i gjithë vendi. Mësohet se shkalla e papunësisë në vend arriti në 17% në fillim të janarit të vitit 2014. Pra, në krahasim me vitin 2012, kemi një përkeqësim në masën 3% të fenomenit të papunësisë. Duke ju rikthyer shifrave në nivel lokal, Zyra e Punësimit në Durrës njoftoi se fal asistencës dhe suportit të dhënë nga ky institucion, gjatë vitit 2014 në qytet janë punësuar mbi 3000 persona por ky numër është i vogël krahasuar me pritshmërit dhe etjen që ka tregu rajonal për vende pune. Kjo ndodh pasi çdo vit numri i personave që mbush moshën për të punuar është më i lartë se sa kapaciteti i ekonomisë lokale për të krijuar vende pune. E thën ndryshe, durrë si çdo vit hedh në treg më shumë krah pune se sa oferta për punësim që bëjnë operatorët privat apo shtetëror bazuar në të dhënat që tashmë janë bërë zyrtare nga disa organizata jo fitimprurëse që operojnë në Durrës, del në dukje edhe një tjetër problem i pret social-ekonomik. Papunësia në zonat informale, kryesisht Ishkënet, Shkozet dhe Port Romano, është dy drej në tre her më i lartë se sa i papunësis në lagjet qëndrore dhe të periferisa afer të qytetit. Për balë këti realitetit të zymët, shumë të rinjë kryesisht të zonave informale dhe rurale të qarku të dursit shohin emigrimin jashtë vendit si të vetmen mundësi për punësimin e tyre. Si pas studimeve dhe sondajëve të organizatave jo fitim prurse, periferia e thellë e Durrësit së bashku me zonat rurale gjenden në një nivel alarmant papunësie, ndërsa në nivel qarku mësohet se Kruja ka papunësi më të theksuar krahasuar me Durrësin. Sipas specialistëve, kriza ekonomike ka të kurrur sipërmarrjet private. Këto të fundit kanë reduktuar kërkesën për fuqi punëtore, nga ana tjetër, mungesa e investimeve serioze shtetërore në sektorët kyç të ekonomisë lokale të Durrësit, siç janë peshkimi, riparimi i anijeve, transporti detar, hekurudha, turizmi, bujqësia e të tjerë, janë disa nga shkaktarët të cilët kanë ndikuar negativisht në rritjen e nivelit të papunësisë.